Адини ју се дуам со стикон. Сепсе над кој чингела ветом, еден га партија има, че ише рафуар, ме кеш се воја куши. Е че прдит крценоша, е че прдит провокоша. Си е превалова ун, се фоши на шишмендур, да тере, апо јо. Еде люли се на реко, се 7-7-22, логејте ветај бон мирај. Tre gjëra më ruajtën ekuilibrin mendor. Malet! Dhe falenderoj Dardanin që më motivoi për të vajtur atje në majtë e Zersës. Dhe korabit e tjerë. Po korabi ishte më i lehtë edhe pse ishte më i lartë. Ishte pak me dredha, ajo ishte shumë e vështirë.